Ministri do të ndjekë vetëm nga zhyra, atëherë Mihail Koçë nga Imzani, edhe ne mendoj që duhet është përgjegjës për problemin tonë dhe na ndjek kudo që jemi. Nuk është problemi këtu që është apo s'është zhyrat janë godinat, janë s'është ka vlerë. Vlerë ka kryeministri. Kryeministri në këtë rast unë mendoj që edhe nëse na ndjek tani se ka thënë nuk ndjek televizor, na ndjek më vonë, e merr ose e lemrë dikush që njerëzit po vazhdojnë për drejtë aty. Simbolikisht përballë kryeministrit. Sigurisht, jo simbolikisht, sepse ai është këtu. Dhe po të ishte, edhe po të ishte këtu, do të ishte njëjtë gjë, sepse ai s'e ka vënë mendin për ne, kështu që ne erdhëm për të treguar që ekzistojmë, që jemi gjallë, edhe që mund të presim edhe në një nga Ukraina që ka plas lufta atje, e ta fusim në rënoje që ka në ka dhënë këtu, në ka shem shpije, në të rënoj atje, mund të ngjerë në qadër, të fusim atë refugjatët, paktën me këtë rast mund të fusim në një refugjat, Mihel, atje, ne kanë përzanë nga shpija. Ku po jeton sot? U ku jetoj, të njerëzit e mi jetoj, fatmirësisht nuk jena pa njerëz, nuk kanë strehu për momentin, pastaj do gjojmë një banesë gjithkusht, sepse edhe njerëzit ata mushtohen, edhe ata kanë problematikat e veta, kanë llogaritë që të jetojnë edhe ata me rehatin e tyne, ne ju kena prishë rehatin, po tani njeri për njeri unë duhet, ashtu që të vinë në refugjatë të të ne, ose ku kena hikë në diku tjetër, që ju kena prishë rehatin, dhe ti në prishë të rehatin për momentin, do gjamë në një. Qëfar kërkoni sot? Qëfar të kërkojmë kryeministri, kur qanë halën në Ukrahinës, me të drejtë, e kur ne në nëzjerë jashtë, në nëzjerë në rrugë të madhe, e sot, letë më thotë kryeministri në gjithë nga ta familje që kanë nëzjerë jashtë aty, unë pa flasë për njësin të jetë të pakten, cilin nga ta ka strehur bashkia dherën sotë. Cilin. Edhe ashtë e lishme me të nxerë jashtë nga shpia, ashtë e pa lishme. Dhe ashtë e lishme të rrishtë të shpia jote, ashtë e pa lishme. Mu për shumë më kanë arrestu, sepse kam një këshpia eme, edhe kë... Se di, nuk e di, unë zdi si ku të rrihim i fjallu, unë kam shpin, tani se kam ma, po, unë nuk e di ku të rrishe për vese të banese ime, të shpia ime. Unë nuk di në tjetër që të rrisht tjetër kënë përvesë momentalisht mund të shkosh në hotele, zhona që levisht njeri ju, por që... Banesa ju e është qëmbur me datë 22, apo ja? Po, shemë. Dërko që ju jeni arrestuar atë ditë dhe keni qëndruar për 3 ditë në komisë? Po, unë e arrestuar 5 vetën me styre dhe vajzdaime, Mihel, ju keni pa videot, njërët, ashtu pak rënsi ka tani, është një vepër që a kryuja je punë, por thash, të arrestuar se pse që ndronë në shpinë tane, unë nuk di, nuk jam jurist, por tani, kini kujdes ju, më sërin për fjetë ujës dhe ju rëstojnë. Unë për jo bëjë thiri, kështu tani, mos rrinin për shpjetë uja. Ikni në i hotel, ka ma vlerës, vërtet kushton për atë patën në hotel nuk bazan kush, kurse të shpjetë uja, mos rrinin sepse dhe ju rëstojnë. Mu më ndodhi, jo vetëm mu për dhe të tjerëve, kështu që mendoj që do ju ndodhe edhe të tjerëve, kështu që im kanë dhënë. Do vazhdoni të protestoni edhe në ditën e vim, nëse zëri juaj nuk dëgjohet dhe i qytetarëve të tjerë të cilët protestojnë për banesat e tyre? Ne do protestojmë, se protestat nuk i kemi nisë për qefin tonë, i kemi nisë sepse në kanë thanë që do të nxjerrin nga shtëpia dhe vërtet në nxorin me dhunë, në nxorin, ne do protestojmë për të kërkuar të drejtat tona, që në atakojnë si mbas ligjet. Një kosirë do njekim edhe mënyrë ligjore, le të vënosi gjykata, kemi të drejtë ne, po ka të drejtë qeveria tani, se tani u shpisë nuk kam që i dalë zotë ma, po kam të drejtë të kërkoj, të me strehoj e shteti, e ka me ligjë, nuk ja kërkoj unë mshirë, unë s'kam kërku, kam thanë edhe herë tjera, unë kur me jetën time s'kam kërku mshirë, kam kërku dy herë të drejtët e mija, një herë për shkollën që s'madhan, edhe një herë që të mbrojnë në tesën time që ma shemën. Këto të dyja i kam kërkuar historikisht qeverisë shqiptare. Kur në jetën time, si kam rallë qafë shtetit, sa herë ka thënë me pagu diçka, unë ja kam paguar në mënyrë të rregull, edhe ka qenë, apo s'ka qenë drejt, unë e kam paguar. Kështu që, po... Do një sinjal nga qeveria gjatë saj periude, ndërsa ishe brënda... Po kishin deshë me dhanë sinjal ata, kishin dhanë para se sa janë shem shpijet, në nuk di se kemi nëjë sinjal se unë mund qenë nga hana, me thënë drejtës kam njëka slajme, kështu, vetëm për mes të rritëve sociale, nuk është se kam pasku me njëk lajmet, por që po të kishin një lajmë, do kishin marrë vesht në për mes tjerëve, për mes njëzve që shofi, në nuk kemi lajmë. Sinjal, thash, i vetë milaj sinjal që kena është, kena marë vendim qeveria që të strehoj e refugjatet e Ukrahinës. Ne
Ne, qytetarë shqiptarë, nuk kemi vlerë këtu në këtë vend. Nëse ju nuk miratuat ose nuk firmoset me bashkinë apo me qeverinë atë kontratë, kjo do të thotë se ju do të mbesni pa shtëpi? Po ne pa shtëpi jemi, edhe po firmosim, ajo kontratë kemi thënë me qindra herë, nuk ka vlerë. Këtu ka një zgjidhje zanafilla, jo. Ne kur na vu përpara një kontratë, e kemi lexuar, kemi dyshuar. Pyetëm jurista, thonë nuk ka vlerë. Pyetëm avokatën, tha nuk ka vlerë. Shkum te avokati i popullit, tha nuk ka vlerë juridike, e ka thën çfarë përmbante kontrata? Kontrata thotë do të më dhuroj shtëpinë që ta jap në ta premtoj në të ardhmen, e thotë në një ligj që miratohet të ardhmen. Ka edhe gjëra pika tjera, shumë pika tjera që thotë jo për tërmetin, thotë Mihel ju trajtoheni si të tërmetit, ne s'na ka shkatruar tërmetin, ne na shkatruar tërmetit qeveritar, edhe tani ai nuk ka pse na ndërrisë si tërmetin. Edhe ka edhe një tjetër. Sipas ligjit që kanë gjetur qeveria për të tërmetin thotë që ata që ju aprish shtëpi private, nga tërmeti do marrin shtëpi private. Aty nëse ju aprish pallat, do marrin pallat. Kurse ne na nxjerr nga shtëpia jonë dhe thotë shkoni ku doni, do t'ja premtojnë të ardhmen. Unë nuk di të ketë në që të ekzistojë në ligjin në të ardhmen, mirë ato në ligjin në të ardhmen që funksionojë për tani, ligji dim që nuk ka fuqi prapa vepruese, pra edhe qoftë miratohet në favorin ton, thojza, ligji nesër, mas nesër nuk ka vlera juridike për këtë tashmen. Kështu që Mihel është e kotë, Mihel, ajo thash, plus kësaj që ne në prish shtëpijat pa vendim. Nuk e di, do pyesim gjatë kësaj kohë, pra ne jemi rënuar, ne janë rënuar shtëpijat, tani jemi jashtë, unë Mihel edhe shumë familje, na vjet përballë një kontratë palishme, na vjet përballë një lajmërim për prishje, të gjitha këto, me çka kemi pyetur, ne nuk jemi juristë, juristët kanë thënë, no, ka vlerë juridike, e ka thënë edhe avokati i popullit. Po i lam gjithë ne, avokati i popullit ka thënë, nëse nuk ka vendim, nuk mund të prishin shtëpinë. Banesa juaj ka qenë legalizuar? Po, është me tapi, banesa, jo toka. Po tokën kam dy vendime të qeverisë, kam paguar edhe 29 milion, një vendim qeverisë më saktë 2011-s, dhe një vendim e është kesh që e përcakton sakt gjurmën, 414 metra përcakton është keja mrapa në 2018-n. Edhe tani thot në 2020 në 2021 ishin ku diun sikur është e vendimi tjetër që thot tani dy të parat më njohin, më rambet nuk më njohin, edhe kur ka paguar 30 milion lek, tani thot do të kthej 8% të vlerës së 30 milionit, 29 milion më sakt. Tani unë se kuptoj Mihal se si funksionon shteti kështu, do ta kthej me 8% me çmimin e tregut, me çmimin ashtu, ato letrat me vlerë 70% kam thënë, 70% enteve edhe gjanave në Shqipëni janë bërë me letra me vlerë. Atëja i takon që edhe shpijat që janë marrë në 91-92, edhe të shanë që janë marrë në 91-shin, që i kanë marrë, më absurdja, dyqanet janë marrë në 91-shin me njerës që mërshin rogën aty, pra jo që u takonte, edhe atëherë të këthejmë gjitha mrapsht, të fillojmë nga 90-a, që të këthejmë Mihel gjithë shka në zero, edhe të njësim nga zero, do kërë të tjere, le të njësim gjithë nga zero, edhe le të rifilojmë historinë nga 90-a prapë. Së kështu i takon. Faleminderit juve. Atër, më thoni që janë 1000